super plan me të. Siç e paralajmëroi ditë më parë ambasadori amerikan Yuri Kim, i shkoi në zyrë Lulzim Bashës, me të cilin bisedoi për më shumë se 50 minuta. Prej kosh kishte munguar një takim i cili në fund do të komentoi me fjalë të ngrohta nga palët, të cilat u prononcuan për mediat në krah të njëri tjetrit. Ambasadori Kim inkurajoi forcat politike të përmbyllin reformën zgjedhore brenda afateve të vendosura. Ky nuk është një afat kohor që e kanë vendosur ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo ndonjë faktor tjetër i jashtëm. Ky është një afat kohor që e kanë përcaktuar mbi veten e tyre, vetë udhëheqësit. Ambasadori Kim ditët e fundit ka pasur takime të ngjashme me faktorin politik, përfshirë kryeministrin dhe presidentin. Ajo tha se me Bashën bisedoi për të ardhmen dhe jo për të shkuarën, ndërsa sipas saj opozita ka punë të vështira përpara. Diskutimi ynë ishte i fokusuar për të ardhmen dhe jo për të shkuarën. Veçanërisht folëm për rëndësinë se si udhëheqësit shqiptar duhet të përmbushin pritjet e popullit, sikurse kanë premtuar për të përfunduar reformën zgjedhore deri më 31 maj. Për nga përkufizimi, opozita ka një punë shumë të vështirë përpara, por ndihem shumë e inkurajuar nga diskutimi që kemi zhvilluar këtë pasdite dhe pres me kënaqësi për rezultatet. Vetë Lulzim Basha e garantoi ambasadoren se opozita do të bëjë gjithçka për të mbyllur reformën brenda 31 majit. Kjo tha ai për t'u dhënë shqiptarëve mundësinë të votojnë të lirë dhe pa u ndikuar nga bandat. Jemi të vendosur për këtë betejë dhe do të bëjmë gjithçka që brenda 31 majit, një afat që ne ja kemi kërkuar dhe ja kemi vendosur kësaj majorance, reformat këtë përfunduar dhe natyrisht do të bëjmë gjithçka të garantojmë vullnetin politik për ta zbatuar ligjin që është dhe problemi numër 1. Me zgjedhjet në Shqipëri, në mënyrë që kjo krizë e thellë politike, kushtetuese dhe institucionale të marrë rrugë zgjidhje përmes zgjedhjeve të lira të ndershme, ku shqiptarët të zgjedhin parlamentin dhe qeverinë që meritojnë me votën e tyre. Kryetari i opozitës tha se është i angazhuar që Shqipëria të ecë përpara drejt Bashkimit Evropian dhe të mos mbetet pengisë së shkuarës.